Përshëndetje të gjithë teleshikuesve të një raport, jemi sot këtu në tet-a-tet, ku do të flasim sërish për temën më kryesore të këtyre ditëve, e cila ka qenë demontimi i armëve siriane në Shqipëri. Për të folur rreth kësaj çështje, unë kam sot të ftuar ministrin e shtetit për marrëdhëniet me parlamentin, zotin Ilirian Celibashi. Zoti Celibashi, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në studio. Faleminderit për ftesën. Zoti Celibashi, a mund të na zbardhni se si shkoi qeveria shqiptare drejt këtij vendimi, kur ndërkohë ju qeveria ka thënë po parimisht, por nga ana tjetër nuk ka pasur kapacitetet e nevojshme për demontimin e këtyre armëve kimike? Dua ta korrigjoj që në fillim konstatimin tuaj, nuk ka qenë një po e qeverisë shqiptare në parim, por ka qenë një pranim për të qenë pjesë e diskutimit e shumë shteteve tjera dhe aleatëve tanë në këtë proces në përmbushje të detyrimeve dhe angazhimeve tona ndërkombëtare, veçanërisht atyre të rrjedhura pas rezolutës të miratuar nga Kombet e Bashkuara në lidhje me çarmatimin e Sirisë nga armët kimike. Pa dyshim që Shqipëria, qoftë edhe për faktin sepse është antare organizatës së Kombeve të Bashkuara, por edhe më shumë akoma antare e NATO-s apo edhe aleancave të ndryshme politike ushtarake, ka qenë në një lloj mënyre e obliguar qoftë edhe moralisht për të qenë pjesë e këtyre diskutimeve në lidhje me këtë çështje. Dhe do ishte, mendoj unë, një qëndrim jo dinjitos për shtetin shqiptar, nëse a priori do t'ishte shmangur diskutimit në lidhje me atë se çfarë kontributesh do t'jepte dhe do t'munde t'jepte Shqipëria në këtë proces. Pra, me pak fjalë dhe qartë, nuk është se ka patur një po qofte dhe në parim për të qenë pjesë e procesit teknik të demontimit të këtyre armëve, po ka qenë një shprehje e vullnetit për të qenë pjesë e diskutimit në lidhje me këtë çështje në pozitën e një shteti antar të Organizatës së Kombeve të Bashkuara, të një shteti që mendoj unë i cili ka të drejtën, por edhe detyrim për të kontribuar në këtë aspekt. Në fakt, por mos mbritur deri te këto protesta masive qytetare që janë zhvilluar jo vetëm në kryeqytet, por edhe në mbar qytetet e Shqipërisë. A duhej që të ishte konsultuar më parë qeveria në parlament lidhur me këtë çështje? Duhet t'ia shtronte parlamentit për shqyrtim? Kjo është një pyetje që është bërë vazhdimisht edhe në fakt duke sigur, edhe pse përgjigjet kanë qenë të plota dhe të qarta së fundi dhe nga kryeministri Rama, duke sigur akoma nuk kanë marrë një përgjigje dhe vërtet të krijohet përshtypja që do duhet ishte bërë diçka ndoshta dhe nëse do t'ishte bërë kjo, ndoshta mund të kishim edhe një qasje tjetër qoftë qytetarëve që e protestuan në lidhje me këtë çështje, por qoftë edhe qeverisë në fund fundit apo të gjithë shoqërisë në lidhje me këtë çështje. Realisht nuk mendoj dhe kemi bindjen e plotë si qeveri se nuk ka patur një rast i cili do duhet të kishte një mundësi më të madhe për akses të publikut apo të gjithë shoqërisë ndaj kësaj çështje, sepse në fund fundi nuk ka patur një çështje për të diskutuar dhe për nevojën për të diskutuar kjo çështje. Ashtu sikurse edhe në deklaratën dhe komunikimin për publikun të bërë nga kryeministri Rama para pak orësh, ka qenë një çështje e cila ishte në diskutim, nuk kishte akoma një finale në lidhje me atë se çfarë do bëj në lidhje me këtë procesin e shkatrimit të armëve kimike. Dhe nuk kishim akoma në fazën që vërtet do duhej që kjo çështje të ishte e konsultuar në të gjithë spektrin e vet me publikun, me institucionet të tjera politike apo dhe shoqërore. Ishte akoma një çështje në diskutim me të gjithë partnerët. Dhe ishte në atë fazë kur çështjet të tilla vërtet karakterizohen edhe nga një lloj diskrecioni. Pa diskutim për vetë rëndësinë që kjo çështje ka, mendoj që do ishte naive nëse dikush mendon që qeveria shqiptare apo qoftë edhe kryeministri Rama këtë vendim do ta merrte jashtë këtij procesi konsultimi apo më keq akoma do të ishte një vendim personal i kryeministrit.
Besoj që pavarësisht gjykimit politik që mund të ketë një pjesë e shoqërisë në lidhje me qeverinë apo dhe me kryeministin, nuk mendoj që kjo pjesë, cila ka një gjykim politik ndoshta jo pozitiv për këtë qeveri, nuk mendoj që në atë kabinet ka njerëz po i bie shkurt të them kaq të lajthitur sa një vendim kaq të rëndësishëm do ta merrin në kushtet e një mungese të konsultës me të gjithë institucionet, por edhe me publikun. A mund të ishin evituar në fakt të protesta, duke dalë dhe qeveria me një deklarat për publikun, për të bërë një transparencë më të plotë, mos të vinte... Po pikërisht të jam duke thënë që në gjykimin ton, por edhe në gjykimin tim me binde të plotë, mund të them që nuk mendoj se ka patur diçka që do të duhet, më shumë se kaq nuk do kishte marrë as informacion më shumë publiku, ishte në dijenit të faktit që ka një ftesë që edhe Shqipëria të përfshije dhe t'jepte kontribute në këtë proces, është thënë që ne jemi pjesë e këti diskutimi, e këti procesi, po kaq as nuk është kërkuar që Shqipëria ta marrë këtë vendim në kushtet e një sforce apo të një presioni, pra nuk ka patur një vendim i cili do duhej paraprakisht të konsultohen që duhet apo nuk duhet të pranoheshin armët kimike, në fakt nuk flitej për armët, po flitej për përbërësit e këtyre armëve, lëndët kimike, për të kryer ky proces në territorin e Republikës së Shqipërisë. Dhe pjesa tjetër që ka të bëjë me atë që me reagimin e njerëzve, pa diskutim, jo për formalitet, po mendoj që reagimi është normal, është në të drejtën e çdo qytetari të kësaj republike për të kërkuar informacion, për të qenë i konsultuar me proceset të tilla të rëndësishme, por në çdo situatë, në çdo rrethan, më shumë se çfarë u tha sot, nuk është thënë dhe nuk do të mundej të thuaj. Do të thëri bashkë, a është konsultuar kryeministri me ju, lidhur me këtë çështje, pavarësisht rëndësisë fshehtësisë që ka pasur ky operacion? Po, ne kemi patur diskutime në kabinet në lidhje me këtë çështje. Ajo çfarë është thënë dhe çfarë është diskutuar është kaq sa që u deklarua sot dhe çfarë ishte dhe çfarë është thënë edhe publikisht më përpara. Pasi nuk ka patur absolutisht asnjë të dhënë edhe më shumë e cila mund të ndaj qoftë nga kryeministri me kabinetin, po qoftë edhe nga kabineti nga qeveria me të gjithë opinionin. Duhet të pranojmë faktin, dhe ky është një fakt që është i pakundërshtueshëm, që gjithë informacioni është ky që është dhënë deri më sot. Ka qenë një proces i cili ka qenë duke u diskutuar dhe akoma nuk kishte përfunduar në pikpamje të teknikës, logjistikës, aspektit ekonomik, ushtarak, e të tjera si këto. Ishte akoma shumë herët. Ndërkohë që do të shkoputemi... Më thënë, i vetëmi fakt ishte që ne ishim ftuar për të qenë pjesë e këtij diskutimi dhe kaq. Okej, në këto momente do të shkoputemi për pak momente për një spot publicitar dhe rikthehemi sërish në studio. Unë jam Edi, më njohin si Gishpeti, sepse kjo është fuqia ime. Më jep diçka të shkruaj dhe do shohësh si gishtat e mia flak fare. Dhe tani që kam 3000 SMS apo megabajtë në paketën time mujore, mund ta përdor gjithmonë fuqinë time. Të gjithë ne, heronjtë e së nesërmes, na bashkon Vodafone Club, komuniteti numër 1 në Shqipëri. Jemi sërish në studio me Ministrin e Shtetit për marrëdhëniet me Parlamentin, zotin Ilirian Selibashi. Zotin Selibashi, ka fituar qeveria me këtë vendim apo qytetarët e këtij vendi? Apo dhe të dy së bashku, nëse mund ta them. Këtu nuk flitej për një betejë dhe një ndeshje ku dhe detyrimisht duhet kishte një fitues dhe një tumbur. Ky ka qenë një proces i cili jo si antar qeverie më duhet ta them, por edhe qoftë si qytetar, i cili
është konsideruar, unë mendoj, me dinjitet të plot, qoftë në mënyrë personale nga kryeministri i vendit, po qoftë edhe nga qeveria, por po kështu, po me kaq dinjitet edhe nga ajo pjesë e opinionit publik, e cila nuk ka qenë dakord, qoftë edhe për kaq sa ka bërë qeveria shqiptare në lidhje me këtë proces. Mendoj që në 23 vite të një demokracie pluraliste në Shqipëri, ne për herë të parë kemi parë një ballafaqim opinion publik dhe qeveri për një çështje me interes të madh publik në këtë mënyrë, në formë edhe në përmbajtje. Meriton respekt absolut edhe vërtet na bën që të ndihemi krenar mënyra se si ajo pjesë e qytetarëve e cila kishte kundërshtit e vetën lidhe me këtë proces e ka përcjell këtë kundërshti. Dhe mendoj që edhe qeveria shqiptare dhe kryeministri Rama meriton kreditet e veta për mënyrën se si e ka jo vetëm e ka menaxhuar këtë dhe ka qenë pjesëmarrëse në këtë proces. Ka fjalë në raport me komunitetin ndërkombëtar apo me atë pjesë të komunitetit ndërkombëtar që ka qenë pjesë e këtij procesi, por edhe me mënyrën se si e ka dëgjuar zërin e qytetarëve kundërshtues ndaj këtij procesi dhe një angazhimi të mundshëm të Shqipërisë në këtë proces. Mendoj që në finale ka fituar demokracia në Shqipëri, ka fituar qytetarët në fund fundit, sepse një qeveri në fund fundit duhet të jetë në shërbim të qytetarëve në çdo formë dhe në çdo mënyrë. Në fakt sot ka pasur dhe një deklaratë të ambasadës së Shteteve Bashkuara të Amerikës në Tiranë, e cila pavarësisht se nuk u miratua një vendim i tillë, ata janë shprehur pro marrëdhënieve shkëlqyera me vendin tonë. Por gjithsesi, a do të ketë kosto ky vendim për mos pranimin për atë armë kimike, për shkatrimin e tyre, në raport me Shtetet Bashkuara të Amerikës? Ne në fakt utroqëm nga ky proces dhe utroqëm nga dhënia kontributeve të mëdhenjshme në këtë proces që rrjedhimisht nuk e vëmë veten në dispozicion të këtij procesi në finale. Por pa diskutim që kjo nuk e dëmton qoftë edhe raportin bilateral ndërmjet Shqipërisë dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Në fund fundit, jo vetëm Shqipëria, por edhe Shqipëria, më mirë të them, nuk mund të ishte në pozitën e një vendi të detyruar për të marrë pjesë dhe për të kontribuar në këtë proces. Ne menduam që mund ta jepnim këtë kontribut, të paktën me pjesëmarrjen tonë në procesin e diskutimit. Nuk ishte e sigurt nëse në finale do të ishim dhe ne pjesë e procesit teknik të këtij çmontimit të armëve kimike të Asadit, por pa diskutim që kjo nuk na vën në një pozitë të vështirë në marrëdhënie me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sepse nuk kemi qenë të detyruar për të qenë pjesëmarrës dhe në fund fundit për të qenë kontributor me procesin teknik dhe ushtarak të këtij aspekti. Ju thatë që ju si kabinet qeveritar ishit pro bisedimeve për këtë çështje, por ju vetë personalisht, si jeni mendimit që këto armë të demontohen në Shqipëri apo jo? Mendoj që ishte një, do ta them hapur, ishte një rast i mirë për të treguar që Shqipëria është një shtet i cili merë përgjegjësi për një çështje me rëndësi ndërkombëtare. Por nga ana tjetër nuk donim të tregonim që edhe pse nuk kishim fuqi, të tregonim që kishim muskuj. Ne morëm pjesë në diskutime për të parë realisht nëse për atë çfarë do t'i kërkojë Shqipërisë, ishin mundësitë që Shqipëria ta realizonte atë pjesë të përgjegjësive të veta. Dhe ne nuk arritëm në finale të këtij diskutimi dhe të vlerësimit të gjithë faktore për të parë nëse do të mundet që Shqipëria të jepte kontributin e vet në pikpamje teknike dhe ushtarake për këtë proces. Dhe nuk patëm mundësi që ta vlerësonim, qoftë edhe si kabinet qeveritar, qoftë edhe në mënyrë individuale. Kështu që në këtë moment është pak e vështirë për të thënë nëse kur të shtrohet çështja për të vendosur, do të ishim pro apo kundër. Ne kemi vendosur për të qenë pjesë e këtij procesi me vullnet të plot,
si kabinet qeveritar, si kryeministër i vendit në cilësinë e përfaqësuesit të qeverisë së Republikës së Shqipërisë në këtë proces, por nuk erdhëm tek diskutimi final nëse vërtet Shqipëria ishte në gjendjen, në kapacitetin për që në pikpamje teknike të kontribonte në këtë proces. Atëre, duke patur të gjithë spektrin e këtij procesi, elementet, komponentet, ne do të ishim në gjendje të thoshim që po, mundet ta bëjmë ose nuk mundet ta bëjmë. Në fakt Shqipërisë në dienin ton i është kërkuar vënia në dispozicion e një territori, e një baze për ta zhvilluar këtë proces, sepse ne nuk i kemi kapacitetet ushtarake, teknike, teknologjike dhe gjithë ky proces për këto element, për këto komponent do të zhvillohet nga ndërkombëtarët. Por parë kjo vendi me aspektin teknik, thash ne nuk patëm mundësi që të uleshim dhe për të vendosur dhe për të diskutuar edhe në qeveri në lidhje me këtë çështje. Po mendoj që do të ishte një rast i mirë që Shqipëria vërtet në këtë proces të kontribuonte me dinjitet, por jo si një vend, si një pjesë si një halkë dobët e një zinxhiri shtetesh që kontribuonin në këtë proces, sikurse e ka parë një pjesë fatkeqësisht dhe komuniteti ndërkombëtar, po edhe një pjesë edhe komunitetit këtu brenda nesh. Në diskutimet që kemi bërë me kryeministin, shqetësimi i tij, po edhe të gjithë anëtarëve të kabinetit ka qenë që nëse Shqipëria do të përfshihet në këtë proces, duhet të përfshihet me dinjitet të plot. Dhe jo si rrjedhoje faktit që u gjetë Shqipëria si halka më e dobët e gjithë zinxhirit të kontributorëve në këtë proces. Dhe mendoj që ne si qeveri e kemi trajtuar këtë çështje me dinjitet të plot, në interes të shqiptarëve dhe në respekt të krenarisë shqiptarëve. Në çdo rast, kjo ka qenë në vëmendjen tonë. Zoti Celibashi, në fakt në një dalje për para pak minutash të kryetarit Partisë Demokratike, Zoti Lulzim Basha, a i deklaroi se nuk ka pasur asë një lojt transparentse, pra ndërkohë që ju e përmëndët dhe pak më parë në lidhje me këtë çështje. Ju vetë si Ministri i Shtetit për marrëdhëniet me Parlamentin, a keni kontaktuar deputet të opozitës, apo ju kanë kontaktuar ata ju në lidhje me këtë problem? Po, vlen e njëta përgjigje. Pavarësisht respektit, po opozita nuk ka një pozitë më të privilegjuar se populli shqiptar. Çfarë do të duhet që ne ta... Ideja për arritjen e një kompromisi të përbashkët mes dyja palëve. Po ne nuk donim që të ndërtonim, nuk kemi qëllimin që ndërtojmë një kompromis me opozitën dhe hajtë ja hedhim qytetarëve shqiptarë. Mjafton që ne të dy palët jemi dakord dhe punë e madhe se çfarë mendojnë qytetarët. Obligimi ka qenë që në raport me qytetarët shqiptarë, ky proces të ishte një proces në interes të qytetarëve, të ishte një proces i cilin fund-fundit e nxirrte Shqipërinë një vend më dinjitoz në arendën ndërkombëtare, më të fortë në pikpamje politike dhe ekonomike. Dhe në këtë kontekst shikojmë dhe detyrimin për të punuar dhe për të bashkëpunuar me opozitën. Por sikurse thash dhe pak më parë, nuk ka patur asnjë gjë e cila do duhej domosdoshmërisht në pikpamje politike apo dhe ligjore të konsultoj me opozitën, sepse nuk ka patur asgjë për të konsultuar. Shqipëria ka një qeveri e cila përfaqëson interesat e Shqipërisë në marrëdhënien ndërkombëtare dhe prajsa është bërë në këtë proces ka qenë plotësisht brenda tagrit të qeverisë së këtij vendi. Dhe nuk ka patur absolutisht asnjë lloj vendimarrje e cila do ta obligonte më së pari për shkak të kushtetutës apo qoftë të moralit apo dhe ku diun tjetër se çfarë, që këtë vendim ta konsultonte më herët apo në një moment të mëparshëm, qoftë në opozitën, qoftë edhe me publikun. Zoti Celibashi, ju falenderoj edhe një herë për këtë bisedë dhe për prezencën tuaj në studio. Faleminderit edhe juve. Ishim pra të nderuar televizionistës me Zotin Ilirian Celibashi, ministër i Shtetit për marrëdhëniet me Parlamentin, me cilin diskutuan mbi temën më të nxehtë të këtyre ditëve, siç ishte ajo e sjelljes së armëve kimike nga Siria për demontimin e tyre në Shqipëri.